Po kur je dur se u duk sikur ka qenë detyruar fatikisht edhe nga sensibilizimi që është bërë, por në fakt unë besoj që është objekt i shpaku. Kemi të bëjmë me nëse realisht vërtetohet që janë lënë të cilat realisht janë të dëmshme, dhe përsa i përket shëndetit të njerëzve, unë besoj që është një çështje shumë e rëndë dhe do duhet të hetohet nga SPAK, i cili besoj që ka kapacitet. Është i vetë për mendimin tim, vetëm institucion e vetëm prokurori që ka kapacitetet për të tuaj një çështje të tillë. E kuptoj, pra i mendon se gjithë përfshirja e çon në përtej Durrësit, pra që ka nisur deri tani prokuroria fatikisht ka bërë urdhët të sekuestrës në rast të konkret, është sekuestra preventive normalisht. Vetëm thjesht duke pas parasysh një lloj inventari, po themi për momentin, dhe më pas që të bëhet faktikisht një hetim i mirëfillt për të parë dhe për të bërë analizat, do duhet të së pari të merren të gjithë kontaminat të vendosen në tokë, nuk mund të bëhen në anije edhe teknikisht. Është një situatë që për mendimin tim e ka të pamundur, të paktën ne nuk kemi kapacitet edhe në kuptimin administrativ, përveç se në aspektin hetues ose po themi gjyqësor. Pra, në kuptimin administrativ nuk kemi të shtera parë, ndoshta që edhe autoriteti portuan Durrës hasti gjë të tillë. Kemi parë deri diku disa heshtje edhe nga detyrë përgjithshme doganeve, nga autoriteti portuari Durrësit, kështu që për mendimin tim është pak problem një gjë e tillë. Kështu që nuk e di se si do të funksionojë një gjë e tillë, po është hera parë dhe e shikoj goxhat të vështirë. Unë shikoj hetimet e vështirë. E kuptoj.